Nuk më pëlqen ta kthej kokën pas, sepse është shumë e rëndësishme ajo që do bëjmë në 2024. Natyrisht, drejt ka fituar një lloj përvoje tani më, u bë viti i tretë që është në ekranin e orës. Dhe meqense këtu të gjitha janë të lidhura me orën, ora news, ora e Betit, ora e sportit, ora e sulçes, ora investigim. Ora investigim, ora juaj. Ora juaj, ora e mëngjesit. Vetëm un jam pa orën. Epiqendër jam, jemi pa. Se vetë i thash të gjithë tani. Pse drejt? Drejt sepse nuk e bën edhe ti ora juanit. Sepse do të blejmë njëri tjetrin tani. Luani ka individualitet. Kur më duhet të shohorën e Betit dhe jam në rregull e orientohem në kohë. Okej. Por drejt sepse e para mua m'pëlqen që emisionet në televizion, në radio, rubrikat në shtypin e shkruar të jenë shqip. Ka shumë emra që dominojnë, që janë edhe për shkak të një, le ta quajmë sugestioni apo kompleksi për të qenë kështu më trendy, por unë jam fanatik i gjuhës shqipe, jam fanatik që në shqip të përcjellim mesazhe edhe përmes titullit, edhe përmes okelios, edhe përmes atyre që nënvizojmë. Dhe kjo ka qenë arsye e parë që kam zgjedhur drejt. Tjetra ka qenë, unë me qenë se vija nga një e kaluar, angazhuar në politikë, ku jo të gjitha gjëra dhe në shumë herë nuk thuen drejt, ndija nevojën për t'i thënë drejt këtu dhe për t'i parë drejt. Drejt edhe shikuesit, drejt edhe tëftuarit, drejt edhe çështjet edhe problemet që trajtojnë. Ma e zaurove pak pyetje, po është e vështirë, Luan, të ecësh, të thuash, të veprosh, të performosh drejt në kushtet kur jashtë asaj që ne bëjmë nuk është edhe aq drejt? Është një sfidë. Është një sfidë edhe profesionale, natyrisht. Por që duhet bërë? Dhe është një duhet bërë. Se sa është mbetet për të vlerësuar nga ata që na ndjekin dhe që gjykojnë, por duke qenë një sfidë është gjithmonë një gjë për të mbritur. Dhe duke qenë një gjë për të mbritur ka gjithmonë brenda motivin për të mos rreshtur, së synuari për të shkuar atje ku duhen thënë gjërat drejt. Dhe ora në fakt për mua ka qenë një befasi, sepse ka një hapësirë për t'i thënë gjërat drejt që nuk para e gjen. Edhe në shumë ekrane të tjerë ku do duhet të marrësh leje, kë do thrasësh, çfarë do thuash, si do t'i pyesësh, sepse kanë merakun e përgjigjeve që mund të marrësh. Nga këtë pamje un jam komod dhe ndjehem shumë mirë në drejt, siç ndjehem shumë mirë me të gjithë kolegët që kam. Patjetër, dhe ne jemi të lumtur që të kemi.